paralajmërohen masa për të kontrolluar çmimet e fryrave të ushqimeve. Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi mbrëmë në televizionin Telma theksoi se përgjegjësi për rritjen e çmimit duhet të mbajnë edhe tregtarët. U bëri thirrje qytetarëve që të raportojnë nëse vërejnë se ka rritje të mëdha çmimesh. Kako se kohësh një povikova mi gradianite, ka dhe shto që gleda dhe ka ima sfarno mnogu zgullimuvanje na cenite od pretud në shto bile, znači da prijavat vo državën pazarën inspektorat i vo drunite inspekci za da možda da izlezat vo presret. Ditë më pare dhe zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi në emisionin Klik Plus në TV21 tha, ka kompani që pasurohen në kurriz të qytetarve në kohë krize. Reagiram zato shto ne možem da prifatam, da koga produktot koje što zemljodeljecet go prodava, mogu kupuvaš za 9, a na kraj završuva na trpeza so 69 denari. To ne možem da go prifatam. Paralajmërimin për masa kundër çmimeve të fryera e bëri drejtoresha e të ardhurave publike Sanja Lukarevska mbrëm në televizionin 21. Имаме секојдневно координативни состаноци за да ги изнајдеме најдобрите решенија во наредниот период кои што ќе се преточат потоа во мерки. А предходно добивме задача соодветно од Министерството за финансии и од Министерството за економија секој во својот дел да ги направиме тие соодветни анализи. Покрај следењето на наплатата и прибирањето на даночните приходи. Ритја е ларте чмимеве та ушчимеве на вент ниси ме хеќене масо северитаре, пърблерие, патавеша, си денгриријата маржа стректаре.